tej edhe për shkak profilit dhe eksperiencës tuaj po ju pyes, a mendoni vërtet se ka ardhur momenti që deputetët nuk do të ndërhyjnë tek drejtorët, shefat e komisariateve, drejtorët e krimeve, a do të largohet si me magji kjo influencë sot që Taulan Balla erdhi në kryet ministrisë së brendshme? Nuk do të ishte tepër nëse unë në këtë thonjë të që i tha Balla dhe ta quaja hipokrizit zotit Balla. Për vetë faktin që është një fakt i njohur publik, aq po tepër gazetar zoti Ferati me kolegët e tij e din shumë mirë që në momentin kur zoti Balla ka drejtuar qarkun e Elbasanit, të paktën qarkun e Elbasanit në postën e tij politik, nuk ke pas shanse që një drejtor policie në Elbasan të emrohej, po nuk qe miratimi zotit Balla. Tani zoti Balla u bo, si tush, u pastrua nga këtë lloj ndikimi dhe ju bën thirrje punëzve të policisë që mos të dëgjojnë deputetët. Por hipokrizia e tij është tu sepse nga një anë u thot që do të dëgjoni deputetët, realisht në cilësinë e qytetarit, drejtori ose drejtuesi i policisë një qarku ose çfarë do lloj niveli të jetë, është i detyruar që të dëgjojë dhe të japë shpjegime dhe ta marrin konsiderat në cilësinë e qytetarit çdo lloj telefonate nga çdo lloj qytetari që i vjen. Por në aspektin politik, që i flitet me cilësin e deputetit, që unë jam deputeti dhe deputeti pastaj, këtu zoti Balla e nga throni qik, sepse du të drejtojë zyrtarisht. Qofse ka informacion për aktivitet kriminal, ta kanalizoj zyrtarisht informacion, ose dhe në qofse si mas ligjit për informimin për deputetin kërkon informacion nga policia shtetit, prap du ta kanalizoj e ta kanalizoj zyrtarisht me shpresë. E në të ras duke se zoti Balla nuk i referohet kësaj relate, asë denoncimit dhe asë dhe njësë informacionit dhe ka fjallën për influenca dhe ndikime. Përpiqet aty të bëjë një show, po realisht realiteti është ndryshej dhe fatkesisht unë nuk mendoj që do ndryshoj kë realitet si që ka qenë dhe i sot, sepse zoti Balla nuk është ai person i cili nuk thush nuk ja ka pa harin si për mirë, si për keq kësaj punën, kuptimin asaj, ndërhyrës që ka pas drejt për drejt në drejtuesit e policisë dhe në ndikimin e tij politik. Dhe nuk mendoj që është personi zoti Balla dhe ka vullnetin politik, sepse këtu është çështje vullneti, nuk është çështje se në fund fundit ligji është i shkruar pavarësisht se sa zbatohet, por çështja e vullnetit ose nuk mendoj që subjekti i tij politik është interesuar që ta lojë policinë e shtetit zbatojë ligjin. Por në të gjitha rastet duhet dominojë mbi pjesën operacionale të policisë shtetit ta kamuflojë pjesën politike që ka drejtimin e ministrisë që është normale, ta kamufloj dhe ta përdori dhe të ndikoj në pjesën e strukturës dhe në veprimet operacionale të policisë shtetit. Nuk mendoj që është një thënie reale, është një thënie thjesht për mediat dhe për shohun që ju e cilësuat.